Keni gjithë rrugën për të bërë apo keni vetëm një segment? Këtu kemi bërë një rrugë të re, e cila nuk ishte në djefare shtruar dhe lidh në 3000 metra, e që në ndërkohë, 3000 metra. Kjo është rrugë e lagjë, nuk bërë. E palatës që lidh 2 lagje, tash mështisë dhe kjo që do riparojë të gjitha 1300 metra katror. Me gjithë një tapet nga fillimin fund apo keni vetëm pjesën? Po, jo, këtu frezimin, dhe pasaj do marrë gjithë bllokun këtu, dhe do rregullohet. Domethënë kemi një rrugë dhe një riparim ekzistues, po i gjithë i shtruar. Mi mbroma, si jeni, si kaluat? Mbroma, faleminderit. Kam një kapelesë jote. Kurrë, më sikaj që tecim çik shpejt dhe mos u pengojmë shumë, se di që është ajo shtëpia, kur je duke rregulluar shtëpinë vjen miq për vizitë, zi çfarë bësh përpara. Që do mundohemi të thashë çuna vetëm mbarojmë këto dy net, që pastaj lirohen edhe të ecim. Se gjuna janë për gjithë palatet e bukura, po çfarë ndodh? Pa mbaruar gjithë palatit, ti nuk vjen dot bësh investimin. Se del kamioni, del fadroma, del betonierja, që çdo njëherë presin mbaroj gjithë komplekset dhe pastaj fillojmë. Po shoh si jeni, po shoh. Ço po? Je më për zonë. E shpotoma. Ti nuk po them futu mëna se ti po pic cigare, se era asfaltit nuk bën ai punë. Po. Ai ço po. Ai sit kam. Ai gëzuar një vit mbar. Dy ditë kemi punë pastaj liroj ti çik çik. Po shok, si ka lutë më, qa bëhot? Atë pilin, gëzuar një vitë në barë. Lari, gëzuar një vitë në barë isha. Vaj, gëzuar një vitë sa më të në barë. Shëndet edhe vetëm të mira pachë. Rovë që falim dhejë qumë. Kjo është ajo dhe gle ere që këmi barë. E dhe që jetë e qimë shumë të hapës, që është të qëra. Kërë ti, si për shkojnë gjërat, mirë? Qepe me shëndetëm. Marësi. Mërë me sa shpejt që rritën, mërë. Me jetë gjatë, shëndetë, zhuar me shëndetë. Mirë, kam pas pak arkes. Se në po njështë ke pushuar për vete, tash unë da 31 dhe po. Me të shëgjare, da di lindin për vete pari, tash për mua së maronë në njërë ditat. Rëndësi ka këtë njështë. Mirë, mirë. Shkoj që më bërë mba për kohë, shtu po nga që mbaruan gjithë punimet. Dhe shkrojt nga fillim fund. Shepa dhe atë. Dhe bëjmë atër. Pa aty dhe bëjmë. Atër ka kohë që të pritë flitet edhe të në kur. Qështja është që nuk e bëjmë do të atër për para, se pas taj bjetë futemi të prishim në rulla atër për të bërë kërë. Pa bëjmë të që dalim nga lagje dhe ta një shkëm kërësore. Shpirti, ke vajtur ti në shkolla për jo? Qa klasë imin e? Klasë të parë? Jure ka për shkollën e bukur të atë të atakot. Të cila shkollë imë tani? Qa shkollë e tani? U të Gustav Majnë që është bërë shu shkollë për... që është bërë me ato rrugët për fëmijët. E ka lirë ta e ka bërë të bukur. Që është bërë shu me piktura, me gjëra. është bërë gjitha i brezi i bukur që të letë e gjyqa. Të kam shpirt, sukseset. Pafshim. Po pësor, ka unë i keni varë shpres ato. Menduam që në fillim të vitit të ri 2024 të bënim një lidhje shumë të rëndësishme mes dy lagjeve këtu në Insin 7, lidhja mes rrugës Dremida ku ka një mori pallatesh dhe rrugës Babrexha. E gjithë kjo zonë është një zonë që ka afër 350 apartamente. Kjo nuk ka që një rrugës ekzistuese, është hapur tani me gjithë elementet urban, me trotuar, një nga trotuar ka mbaruar tjetri është në punë e sipër. Gjatë javës tjetër do punojmë edhe me sinjalistikën dhe ndryqimin. Këtu është 750 metro katror rrugë, dhe cila pasaj do të lidhet me riparimin dhe investimin në rrugën kryesore, sepse dhe aty ka shumë makina cilat lidhen me lagjet ndryshme të emisis nëmër 7-u, dhe i gjithë puna jonë në këti javë të partë vitit shkon afër 2 metro katror, me qëllim që e gjithë zona këtyre palatëve këtu të kenë mundësi që të dalin dhe të hynë sa më shpejt për në punë e tyre dhe në shmërin e vetë. Pjesa investimit të që e patë është gëgja e madhe, sepse nuk me ndojnë të të lidhin një palatë, po të lidhin dy pjesë shumë të nësishme të lagjës, e cila mori kohë edhe për frezimin dhe për një gratit punës, sepse nuk të fa shiru që e rrugë institutëve. Me që atë janë dole, me sot jemi në fazën finale në edhin e tapetit, pasi ka patë dhe shtesat e tira në doktorë dhe regullimin e zgarave. Nga nesë filloj me rrugën kryesore që da jo të marë një formë dijetose dhe e që da që atë jetë në regullë. Ishë një zonë po të ese e në bygur, që të shqive dhe nga dyqanët, tani dhe filloj të të zoj, qeli, dhe pjesa e vjeres në marë apartamentet në këtë zonë rritë të përmë shumë me të në gjënë që po bëjmë sot në gjithë bashkë me në shumë që njërë që ka kjo për gjithë dënarë.
Çuna jam shumë i kënaqur edhe e vlerësoj jashtëmazi që edhe në orët e vona të natës jemi në krye detyrës, e kuptoj që është një kohë ku gjithë mbledhen në shtëpi, po ne këtë punë kemi marrë përsipër që kur shumica mbledhen në shtëpi ne duhet të jemi në terren dhe shfrytëzojmë kohën që ka pak trafik, që njerëzit janë le të themi kryesisht brenda shtëpive të tyre dhe ka liruar rrugët ku ne mund punojmë me mjete të rënda, se këto që shkonin mbas shtëpinë që zën të treja kursitë e rrugës. Sigurisht që kjo ka qenë një lagje me gjithë problematikat e viteve të zhvillimit. Me pronar që i mbaronin pallatet, që i linin rrugëve, kështu që na është dashur të bëjmë edhe finalizimin e punës dhe hipotekimin, legalizimin, tani duhet bëjmë dhe urbanizimin. Kështu që shumë e rëndësishme që rruga Babrexha, rruga Ndremjeta lidhen me një rrugë, tani duhet të gjejmë dhe një emër kësaj rruge të bukur. Jo emër të fortësh, emër të mirë, se kush është i mirë është dhe i fortë. Kush është gangster nuk ka më vend në qytetin tonë dhe qokat me rrugët duhet të mbarojnë. Edhe kanë mbaruar që kemi filluar administratën, që duhet të mendojmë një emër të denjë që lidh Babrexhën me Ndremjetën. Por ajo që besoj është më e denjë është cilësia me cilën është punuar, duke bërë edhe zgarat e shiut, duke mbjellur edhe pemët. Shpresoj shumë shpejt do vazhdojnë me ndriçimin në të dyja anët e gardit, sepse besoj që Tirana meriton të rritet me të njëjtën shpejtësi. Kemi pasur disa problematika të jashtëzakonshme në këtë lagje, kur kujtoj që lagja kufizohet me zonën e Astirit, ai është bllokuar. Kush mendon ose kush kujton ato 3 vite sherrë, shamata e djegje gomash, duhet shikoj që vepra mbetet, sherret shkojnë edhe harrohen. Ne i kemi harruar me sa sakrifica u bën gjithë ato debate. Kur mendoj për shembull shkollën Gustav Mahler që përmbytej, sot e kemi një nga shkollat model edhe në botë, por reklamohet mënyra se si po punohet me këtë eksperimentin e shkollave miqësore për fëmijët, ku jo vetëm shkollat e reja janë bërë me këtë standard, por edhe shkollat e vjetra, po ju krijohet një brez sigurie, një rreth, një lloj parku linear që rrethon shkollën, ku ti menjëherë sa futesh në atë mahall, e kupton që është një mahall shkolle, ku ulet shpejtësia, ku ka më shumë pemë, ku ka më shumë stola. Kështu që projekti i dytë për cilin duhet të flas përveç 100 lagjeve ku ne duam të vazhdojmë këtë projekt të madh asfaltimi, është projekti i shkollave miqësore për fëmijët. Kështu që kemi bërë 7 shkolla, mos gaboj, vitin e kaluar, duhet të bëjmë edhe 20 tjera, që dhe shkollat që ndoshta janë bërë përpara le të themi këtyre viteve të modernizimit, pra që në vitet 90, të paktën ne t'u japim këtë komponent të sigurisë. Pra, për sa kohë që shkolla e ka bërë ballë tërmetit, mjafton mirëmbajtja dhe ky element shtesë pastaj sigurisht që e modernizon shkollën. Ndërkohë, më vjen mirë që ne kemi disbursuar dhe kemi kaluar mendimin e Këshillit Bashkiak prapë për 107, për pallatin që pati atë problem me djegën, një qytet që ka mbi 5000 pallate, incidente të tilla janë të pashmangshme, do në një densi kaq të madhe. Po fakti që u përgjigjëm kohë, fakti që në të gjitha këto incidente ne s'kemi pasur humbje jete, qoftë edhe me përmbytje, qoftë edhe me situatat e vështira që kemi kaluar, dhe fakti që bashkia është përgjigjur në kohë, unë besoj që është një lajm i mirë për komunitetin. Nëse ka pastaj projekte të tjera, ne duam që me pallatet e reja sigurisht janë respektuar normat e eficiencës energjetike, por ne kemi aprovuar me buxhetin e ri dhe 200 pallate tjera. Kështu që nëse në lagje ka ende pallate të vjetra që kanë nevojë të aplikojnë, rregullat e bashkisë janë ndahet fatura gjysmë, gjysma e banorëve, gjysma e bashkisë, ose bashkia s'ka para, po se mirëmbahet më mirë kur dhe banorët kanë një kontribut tyre. Por ky rregull prishet kur ka prishet në favor të banorëve, kur banorët janë pensionistë, kur banorët janë mendim ekonomike, kur banorët janë një kategori sociale në nevojë ose persona me aftësi të kufizuar, e paguan bashkia dhe për ata. Pra tipikisht në një pallat ku ne futemi për sistemin kapot, për eficiencën energjetike, për rregullim të arratës, për ashensorin apo për depon poshtë, është mbi 60-70% pagesa e bashkisë. Kështu që ftesa për gjithë administratorët është që të ftojmë gjithë pallatet. E di që jetojmë në një kohë polarizimi politik, në fakt sa mbaj mend unë, kështu ka qenë gjithmonë Shqipëria, pavarësisht se Ndremjeta thoshte që jemi një dhe me uda nuk bën, nuk duron, por realitetin fakt është që ne ndajemi. Edhe më vjen keq që edhe në 2023-shën e mbyllëm me ndarje dhe me përçarje në Këshillin Bashkiak. Ky asfalti këtu është si për të majtë dhe për djathtë. Kjo pema këtu do bëhje si për djathtë dhe për të majtë. Kështu që prapë ftesa për gjithë kolegët e Këshillit Bashkiak është le të lëmë politikën e madhe të bëjë ato debatet në parlament, në politikën e qytetit. Unë nuk e di kush banon te ky pallat, po e sigurt që është rritur vlera të gjithëve njëkohësisht nga investimi. Nuk e di kush i ka këto dyqane, po fakti që kur filloi puna, deri tani shumica janë shitur ose janë dhënë me qira, do thotë që Tirana po rritet, po zhvillohet, po fitojnë dhe sharsit,
Dhe ai që rinë nga divani edhe shanë, dhe ai që delë televizor edhe shpif në një vënd që e ka këtë toksinën politike, edhe ai është bërë më i pasur, si jeton një qytet më të pasur, një qytet me më shumë infrastrukturë. Kështu që si të shtash për Astirin, detyra jonë është që të bëjmë punën. Në finale puna do ngelet. Të gjithë tasharësit nuk do ketë vënd historie për këta, po për punën, për infrastrukturën, për shkollat, për kopshet, për çerdhet, për pemët, për asfaltin. Ambicia ime është që ne ta lëmë Tiranën në fund të këtij mandati si qytetin më të zhvilluar në Ballkan. Është sot padyshim qyteti më i zhvilluar në Shqipëri, në shumë fusha edhe se sa gjithë krye qytetet e tjera, duhet të jemi në çdo fushë. Kështu që parimi është nga Shën Gjergji ke njësia 7, nga njësia 7 në Krab, nga Kraba në Ndroq, nga Ndroqi në Kashar, ne duhet të punojmë me gjithë njësi. Kështu që tani edhe mjetet i kemi. Kjo ngroja globale ka disa të këqija, mërziten ata të sjellësit edhe të energjisë s'ka shira, po për ju është një favor i madh që edhe në këtë dimër të butë ne mund të punojmë masivisht me asfaltin dhe shirat një ditë do vinë, po të maksimizojmë kohën e mirë, të sigurohemi që të gjitha rrugicat shohin diell, edhe të kemi mundësi të dalim vërtet faqe bardhë dhe të jetë puna ajo që flet. Kështu që për gjitha këto arsye dua t'ju inkurajoj një komunikim me qytetarët dhe për projektet që do të vinë. Ne sapo kemi miratuar le të themi fazat përfundimtare të projektit lanës, duam të bëjmë në njësinë 7, të njëjtën gjë që bëm për zonën e Shkozës, pra nga materniteti i ri deri në Shkozë, lana me tre kursi, me kursi biçikletash, pastaj edhe me një kursi parkimi, edhe gjelbrimin e lanës, edhe zhbllokimin që s'ka më përmbytje. Kështu që njëta gjë do ndodhi për pjesën që prek njësinë 7, duke filluar nga pallati me Shigjeta deri pastaj ku ju ndani me Astirin dhe me Kasharin poshtë autostradës dhe duam të vazhdojmë ashtu deri tek në zonën e Yzbirishit. Pse e them këtë? Na duhet bashkëpunim. Bashkia tashmë ka një tokë ku do ndërtoj pallatet për ata banorë që kanë ndërtuar në shtrat lanës, në një vend normal kjo nuk do ndodhte, po ky vend dhe kjo qeveri e majt, ky kryeministri i majt, kjo bashki e majt beson tek solidariteti. Ndodhi çka ndodhi në vitet 90, te lana, tek bregu lumit, kohë që iku, se kthejnë dot kohën pas. Po ajo që ne do bëjmë është do bëjmë një trajtim social të gjithë atyre banorëve që për një arsye ose për një tjetër banojnë në shtratin e lanës. Në polin e drejtësisë, pjesa e tokës mbrapa KLG-s dhe KLP-s është një tokë bashkiake, është tek fusha aviacionit, do të jetë bashkia ajo që do të ndërtojë, kështu që të gjithë banorët e lanës do duhet largohen nga lana jo për fiksimin ton, po sepse qyteti ka nevojë dhe qyteti nuk është i kryetarit bashkisë, është i gjithëve. Dhe ashtu si Astiri zhbllokoi një potencial të jashtëzakonshëm, ashtu dhe lana do zhbllokojë një potencial të jashtëzakonshëm, mjafton të shkosh dhe të bësh një xhiro me skeptikun më të madh nga materniteti i ri deri tek autotraktorët për të parë se çfarë potenciali ekonomik është zhvilluar aty, se si dhe prona ka marrë vlerë, por dhe trafiku në qytet që e kap më kollaj unazën aty se sa të vi deri në qendër Tiranës në rrugët e Elbasanit, bën më shumë sens për të mirën e qytetit. Kështu që do duhet që të gjejmë gjuhën. Bashkia ka mbajtur premtimin edhe ke 5 maj, po mbaron edhe pallatet në kombinat, do ta mbaj premtimin dhe tek lana. Kështu që banorët aty do duhet që të respektojnë një rregull për ta liruar lanën, që ne ta bëjmë këtë investim. Dhe besoj fort që njësia 7 do jetë njësia që do përfitoj më shumë nga rritja e pronës, vlerës pronës, po dhe nga aksesi do ketë edhe autostradën, edhe unazën, do ketë edhe, le të themi, tangencialen e lanës, dy mënyra për tyre për dalë nga shtëpia, nga Tirana, që janë ideale. Kështu që komunikimi me banorët duhet jetë në këtë aspekt. Bashkia ka tokën, bashkia ka financat, bashkia do të bëjë tek fusha aviacionit mbas politricisë pallatet e reja, në ato pallatet e reja janë dedikuar për banorët që jetojnë tek lana dhe fondi që është dhënë nga Banka Evropiane e Investimeve, që për ne është një fat i madh. Nuk ka bashki në rajon që i kanë financa të shëndosha ku mund financohen nga Berzhje, nga Beje, nga Banka Botërore, kështu që ne s'duam na humbasë kjo mundësi e ardhshme që nuk e di ja vjen më për Tiranën. Kështu që na duhet bashkëpunim nga administrata dhe pastaj për pjesën teknike jam i sigurt që do e qajmë si çdo punë tjetër. Gëzuar një vit mbar edhe me kratë leta. Shumë faleminderit. Faleminderit.